Besubët tuaja ngrihen qytetërimet dhe historia e lavdishme. Ju jeni udhëhesi të së nesërmes dhe shpresa e së ardhmes. Rinia e nxjerr shoqërinë nga pesimizmi në optimizëm. Dije se nëse keni vlera moral, e ardhme e shoqërisë ku jetoni premton shumë. Po që se ju jeni në krizë morale dhe shpirtërore, atëherë e gjithë shoqëria i vuan pasojat e saj. Ju jeni shtylla e çdo ndryshimi në historinë njerëzore. Ju jeni ata të cilët mund të mbarni detyrat e rënda. Të përballeni me sfida të ndryshme. Të duroni, të sakrifikoni për idealet. Ambicia është dëshira e fortë, është synimi i këmbgulës që ti të bësh diçka më mirë. Omeri, Zoti qoftë i kënaqur prej ti thotë, mos e zvoglo ambicien tënde, sepse nuk kam parë element që e ngadalsojnë burrin më shumë nga aktiviteti se sa ambicia ulet. Nëse i shesh të studentët, dhe pasohesh nga ambicit e ulta që ata kanë. I shesh që lexojnë një apo dy orë dhe mendoj se kanë bërë aktivitet të paparë. Muhamedi alayhis salam i tha një shoku ti, kërko. Ai tha, kërkoj shoqërimin tënd në xhenet. Pse? Sepse ambicia e tij ishte e lartë. Nëse do jesh i tillë, do e realizosh synimet tua dhe kështu do jesh ambicios dhe jo lakmitar. Binde vetën. Unë mundem. Unë mund t'ja dal. Zoti do m'ndihmoj. Me ambicie të lartë, arrin të thyesh barrierat e tua. Vazhdimisht synon më të mirën dhe më të vlefshmen. Ka njerëz që janë ambicios, por janë të rrallë. I konsiderojnë të lehta edhe gjërat thuajse të pamundura. Punën e sotme mos e lërë për nesër. Dije se fjala do të është për shejtanin. E keni vënë re edhe vetë, që punët që keni lënë për nesër, asnjëherë s'i keni bërë. Sepse fjala nesër është infinit. Kjo tregon një dembelizëm të heshtur, i cili rritet nga brenda. Jeni në gjik, punën që keni nisur mos e lërë për më vonë. Thotë i dërguar i Zotit paqja qoftë mbi të. Vërtet, Zoti don prej punëve atë që është e përhershme. Qoftë atë. Mos nxiton në vendimarrje, sepse nxitimi gjithmonë të shpinë ka vënë. Shiko larg, një njerëz me horizon dhe planet të tjera afatgjata. Thot Aliu, Zoti qoftë i kënaqur me të. Puno për dynjan tënde, sikur do jetosh përjetësisht. Dhe puno për ahiretin tënd, sikur do vdesësh nesër. Sepse fëria rikuperohet, e ndërsa koha jo. Do të jesh njëri produktiv dhe i suksesshëm? Apo do të kalosh kohë të bukur në shkollë dhe më pas parazit mbi prindrit? Nëse do të jesh i suksesshëm, duhet të investosh në atë që ti ke në dorë, arsimin. Nëse shokët e tu ringjiten kafeve duke bërë muhabete të kota dhe ti je detyruar të mësosh dhe të investosh për të ardhmen tënde, dije se shokët e tu do të vazhdojnë të mblidhen dhe të çajnë hallet. Pse nuk e shfrytëzuan ndërmjetin e tyre, por e harxuan atë në humbje kohe në muhabete padobi? Ndërkohë, ti je duke shijuar një kafe ashtu.